Albina dhe familja Kelmendi janë fituese të festivalit që me këngënduje do të përfaqësojnë Shqipërinë Eurosong. Këngëtare e njohur kosovare Albina Kelmendi, shkrylli I muzikës live, e angazhuar në shumë vende. Ajo e bën më të mirën kur është fjala për interpretimin e gjallë, që është edhe pika saj më e fortë, e të njëjtën e bëri edhe në festivalin e madh. Por së fundmi, Albina ka dhënë fund beqaris duke u martuar me Valonin, biznesmenin e ri nga Kosova. Ky I fundit është jetë mbështetës. Valoni ka reaguar e ekzaltuar për fitoren e madhe të këngëtares dhe familjes Kelmendi, duke I treguar të gjithve se sa suportues është ai për bashkëshorten e tij dhe shoqen e jetës.